Po Ema. Sillu mirë. Gjithmonë jam sjell mirë me ty, bet. Ti nuk je sjell mirë, Aldi. A më gjen apo jo? Mos, po, ça shef atje? Të në gjumë është pi, kur do me të pa, do me të pa te huna. Po më shef pra. Te ke dhe hunën Se pikolina. mbi dhe dielli këtu edhe nuk shoh mirë. Dil Okej. pak mas diellit, ha. Mas diellit, Ja, mas aty, po. bravo. Nise shpirt, lutem sa një i lodhshëm je. Tani. Po si të më lë me bë hyrjen? Hajde tash Kam u bë një orë që të gjatë me o bë shpirt, hyrjen. u bë gjatë i minutë o shpirt sa Mirë. montazh ke. Kemi ardhur në Prishtinë. Sa kam blerë shpirt. S'ka që se blen prap me lekët e Aldi Emës. Dhe siç po thoja, kemi ardhur në Prishtinë për xhirimin e kamerës tonë të fshehtë. Duke qenë se në Tiranë kanë vazhdu dhe na njohin si fytyrë, këtu jena fytyrë pak më të pame dhe do bëjmë kamerën e fshehtë që do t'ju kërkojmë ndihmë njerëzve Ema më saktë, do t'i thoja tu ndjek ky djali dhe të lutem ndihmo. Tu marr parasysh se kosovarët dhe prishtinalitë Janë njerëz të besës, me karakter të fortë gjak dhe zet mbi të gjitha. dhe ndihmojnë femrat kur Po. kanë nevojë, do shohim reagimin e tyre. Po. Jena gati. Jemi gati për një turne të dytë Aldi dhe Ema. Vazhdojmë. Toke. O ky stok dorën, toke more dorën. Shife pak ça bën. E shikon? Pere kemi. Narcist. Si? Mos më prek! Ju të më mbroni! Gjë me po. Kam bo gjë. Kam bo gjë ty. Hajde pak, hajde. Hec tu, hec. Ça do? Shif në sy mu, po. Shif në sy mu, me të Mos më prek, mos më prek! Shif në sy mu, hec. Më largo, më largo, Hec, mos më hec. prek, mos më prek! Kun ke? Jo nuk e kam, po më përndjek! Kun ke ti, mor? Mos që ka, ka, më kaj të fol ti. Më kaj të fol. Më kaj të fol, më të thonë. Më kaj të fol. Më kaj të fol, mu. Hajde këtu, ti më shif në sy mu. Më shif në sy jam të thonë, më shif në sy. Po ça do të shohësh sy? Hec, Po më bo, largo, ikni më tani. ik, më ik atej! Më ik! Që, që të bëtë? Që hape telefonin? Hape telefonin, jam të... Hape telefonin, jam të thonë! Hape telefonin, jam të thonë! Hape telefonin. Hape telefonin, jam të thonë. Jo, po më kam hallin atyre, se më të dëmton! Po, mos shif. Po më që kesh? Mos shif më bot. Pse po hik? Ç'pun ke me hik? Ja një sekundë, Po ç'pun ke ti se më shef më sot? Hajde këtu, hajde. Nuk e kam asnjë gjë. Ato! Ato! Andej, mos më prek! Hiqe kamerën, hiqe, hiqe kamerën ti, hiqe. Hiqe sa kamerë e fshet, a kamerë e fshet, qetësoni. A kamerë e fshet, do bëz. Jo, jo. A kamerë e fshet, hajde, hajde, hajde. Është kamera e fshet, më falni. Jemi nga Andale. Ka jap dorën? Shikoni te kamera. Ma e, po bana shumë. Nga si jeni? Ju lutem, po më përndjek ky djali këtu me kapuça. Mundeni më We're, we're English. You all right? Sorry. Yeah, but Okay, okay, thank you. Can we help? What's your problem? Do you know her? No. It's it's a person You don't that I know don't her. know. We don't know. Why you talk with her? Listen to me, see me. Why you talk to her? She came first, so. What? Sorry, bro, sorry. He gonna. Ashtu. Atë parë, të shumë. Nuk e di, po është të më Afroj përndjek. këtu, afroj. Afroj, fi, ec tu, ec. Viqi dur, mos i prek, mos i Ju lutem, mos prek. largoni. Çka ke si prek? Ke gjë si prek, ke gjë si prek. Haja pra ik. Ec tu. Si? Mos më prek, mos më prek se do thërras policinë. Po se më Mos më prek. Mos prek me Mos më duar. prek, po them, kush je ti? Ec tu, ec tu. Mos prek, Çka kush je ke ti? si prek? Çka prek? Ka në gjë me prek këtu. A ka në gjë me prek? Hajde këtu. Kush je ti më shok? Për çfarë prek me duar? Jam Tërjoni. Nuk e Ku di, ke po ti më si prek? përndjek, Hajde nuk e këtu. njoh. Si? Hajde këtu. Nuk e njoh, nuk e njoh Mos kush prek me je. dorën të thonë, hiqi duart. Ku t'ja fut plumb ti më? Mu më fut, a mjef mu kush jam, a mjef mu. Hajde këtu, hajde. Hajde këtu jam të thanë, hiq mos prek me durë. Ka që jam të thanë. Për xhes tonë, mos prek me durë, ec tu ti ec. Ke E së të më ta futa në çantë, ec tu. Është shumë i frikshëm. Hiqi durë, hiqi durë. Hiqi durë. Alla ile, hiqi durë. Më shef në sy. A je burr, do me zgjidh si burrat. Apo do hajde. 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 Hajde zgjidhim. Vazhdo vojti. Jo, jo, hajde këtu. Hajde. Hajde. Mos Po prek. me prek. Jo, nuk e njoh, nuk e di pse po më përndjek. A do me zgjidh si burrat? Mos e plëm. Do me zgjidh si burr. Plëm boll ta fut. Ti. Veç Unë, se ti, po unë, mos a mje të gjë fukush të jam. djalin. Shihoni E gjithë kullaj ka mos mos i qun. Hec. Le çikën. Da po mi ofru si pasha kuronin shpirtin ta marr. Pasha Qa ke lloj tja? shpirtin. Hajde këto. Okej, vetëm kujdes. Jo se do iki deri te parkimi. Jo se do iki deri te parkimi. Hajde shit për tjetër. Hajde, Ej, apo apo A shka më e fshet, a ka më e fshet. Është kamera e fshetë. Bravo, a shka Bravo më e fshet. qof, Po. për ti me. Hajde për qafaj. Bravo, Bravo qof, qo, bravo bravo, qo, qof. bravo qo, bravo Bravo, qo. Kjo na gjizë. Është ky djali që po më përndjek, ky djali me kapuç. Rrit çtu, hajde. Është më përndjek dhe nuk di çfarë t'i them. A mundesh me mbrojt pak me i thënë diçka? No. A mundesh me mbrojt me i thënë diçka? Jo, mund të mi thonë, rrit ti këtu mos. Shife si është, lutem. Është i drogu, më nuk e di. Ka je këtu thonë, s'po më dëgjoj. Hajde këto vet. Çaj shkojnë njerëzit rrugë. Si? As para në ec. Mos më prek, se nuk As njoh. para po Nuk të njoh, Se kam largo. kam Si? 45, kam kam 45. Kush je ti? Ti je i drogu, mi kam dhe, ik mos më Nuk ka prek. turp me pi drogë, hec ne. Mos më prek, po të them. Materialist, as para. sa Mos më hajde. prek. As para. Mos prek me dorë, me dorë mos prek. Kush je ti me prek me dorë? A më fu kush jam? Ik mara ne ik. Nuk të fund, njoh, hajde, po, nuk hajde. të njoh, Po vi, që s'të njoh? largo, Hec, largo, të lutem. Polici, a ka më fshet, a ka më fshet. A ka më fshet, mor, a ka më fshet. Është kamera e fshet, është kamera e fshet. Është kamera e fshet. Është kamera e fshet. Ka më fshet. Si të ta arrestojnë ti tash? Është kamera e fshet. Po, Gjatë policinë më fal, na Jo, fal. pse? Fole me policinë. E di, Aty po. nga policia, fol, po, hajde, ikim, foli me policinë. Ka më fshet, a Si çka ka? plum vllai këtu, ai atë policia, kush policia tani? Aty ishte, hajde. Hajde. Hajde këtu, hec. Hec tu! Më largo po të them. Kush je ti? Hec tu të Ik thonë. por po të them, mos më prek. Hec tu Më largo po të them se nuk të njoh. Hec tu të Po ik thonë. po të them se s'të njoh. Më Shiko, largo po bani. të më ndihmo. Të lutem më ndihmo. Po ik lutem. Po bollën të thonë. Them. Më largo se nuk njoh, por sot nuk njoh, ik. Ik. Po bollën të thonë prej mirë. Më largo po të them. Jo. Të lutem më largo. Mos bë, mos Ju bë. lutem më ndihmoni. Mos bë gjithë ta futan puc, mos bë gjithë. Ik po të them. Bo tash e njoh, e njoh. Lutem. Jo, nuk më njeh. Hec tu, hec. Më largo. Hec tu, Më mos prek me largo. dorë, me dorë mos prek. Unë nuk jam të prek me dorë. Kush je ti? Punon kun te në ambasati, rri mirë në terzi tonë. Hec tu. Hec tu, hec, mos e prek me dorë ti. Ti me dorë mos e prek. Qa ke, njeh ti? A se njeh, okej. Ka me marrë policinë. Si, ç'pun ke me policinë ti? Mos prek me dorë, me dorë mos prek. Është kamera e fshet. Ja, ja. A shka Është kamera e fshet. Shumë keq. Hajde këtu, hajde, pse i kap njerëzit e ujq? Pse i kap njerëzit e ujq? Taksirat ka zotëri, ec tu. Nuk të njoh. Si s'njeh? Nuk të njoh. Kam njeh Më mua largo kush se nuk të njoh, kush je ti? Po më largo. Ec tu, ec. Ec tu, ec tu, ec. Ec tu. Qa ka? A si sen, qa ke Ema? Qa po? Si je, mirë? Nuk e njoh. Po, a ka në erë si? A si sen, janë të të bëj gja? Ai, Është më përndjek, nuk e di kush është. Që janë të të përndjek, më jo budallë. Është kamera e A fshet. kamerë e fshet, mër, Ja a ku e kamerë kemi e fshet. kamerën. Është kamera e fshet. Na fal. Bravo policia Kemi shtetit. aktor në krye të Plase këtë. detyrës. Bravo Andale- policia shtetit. Kjo polici na duhet. Ándale.